Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në televizionin publik të Kosovës. Janë parashitur për herë të parë para gjykatës të arrestuarit për vilat në Brezovicë. Ata pritet të përballen me kërkesën e prokurorisë për heqjen e përkohshme të lirisë. Në mesin e të arrestuarve në aksionin e djeshëm janë ish-kryetari i komunës së Shtërpës Bratislav Nikolić, drejtori i urbanizmit në këtë komunë Dimitrije Raqievic e disa zyrtare pronar biznesesh. Të dyshuarit u arrestuan në një operacion të nisur në orët e hershme të mëngjesit të djeshëm, i cili u zbatua nga policia e Kosovës në koordinimin e prokurorisë themelore në Ferizaj. Ata dyshohet si kanë kryer veprën penale, marrje e dhënje e rushvetit dhe keqpërdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar për ndërtimin e shtëpive dhe objekteve malore në Brezovicë. Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu do të raportoj sot në Komisionin për Legjislacion lidhur me marrëveshjen me Danimarkën për shfrytëzimin e 300 qelive të burgut të Gjilanit. Këshilltari i ministrës Gent Nimoni në një intervistë për RTK-n ka thënë se kjo marrëveshje është një rëndësie të veçantë për Kosovën, duke përmendur përfitimet edhe në avancimin e trajtimit të të drejtave të të dënuarve në Kosovë. Fitimet janë të shumëta përveç shumës që u përmend. Do të ketë investime në energji të ripërtëritshme, që është një ndër nevojat e Republikës Kosovës. Do të ketë përveç kësaj shume, do të ketë investim në sundimin e ligjit, në ngritjet kapaciteteve të shërbimit korrektues dhe në rritjen e standardit të Republikës Kosovës sa i përket edhe trajtimit të drejtave dhe sundimit të ligjit. Të gjitha shpenzimet do të kryen nga mbretëria Danimarkës. Investimet futen në kuadër të kësaj shume, janë diku rreth 6 milion që futen për këto shpenzime dhe janë diku rreth 16 milion të cilat do të jenë si qëra që merë Kosova, si shumë që merë Republika Kosovës brenda vitit. Tërësisht, do të merë diku rreth 22 milion brenda vitit. Ushtruesi i detyrës e kreu të OVL-së e UÇK-s Faton Klinaku thot se ish-krerët e UÇK-s po mbahen penka specialja dhe po ushkelën të drejtat. Si pas ti është dashur që hetimet e kryhen e më pas të ngrihet aktakuza. Vazhdimisht kemi theksu si organizate veteranëve të luftës qoftë kure kemi kundërshtu themelimin e kësoj gjykate qoftë kure kemi kundërshtu drejtësinë ndërkombëtare sepse ne si organizat këshilli drejtues si organi më i lartë i saj qysh prej datës 7 maj 2011 kemi kundërshtu këtë drejtësi për shkak se këta kanë bërë skandale të ndryshme, kanë mëntu prova dhe kanë zhdukur prova dhe kanë sidomos kanë dënuar njerëz edhe pa fakte apo pa ndonjë dëshmitar, kemi raste plot. Dhe për këtë arsye ne edhe kur e kemi kundërshtuar gjykatën speciale kemi kërkuar që të formohet gjykatë vendore dhe të ndiqen të gjitha krimet e luftës që kanë ndodhur në Kosovë, e fatkeqësia e miratimit të kësaj gjykate që në atë kohë nuk kanë dëgjuar zërin tënd as deputet të kuvendit kosovar, është themelimi i saj dhe të ndiqen vetëm pjesëtorët e ushtrisë qendrore të Kosovës. Ministria jashtme Donika Gërvala nuk mori pjesë në Komisionin për Integrime Evropiane, ku ishte ftuar të raportonte para deputeteve të këtij komisioni. Në mbledhje është thënë se nga kabineti ministrës është dhënë arsyeja se ajo duhet të udhëtojë jashtë vendit. Mos shkuarja në mbledhjen e komisionit është kritikuar nga deputetet të opozitës. Ata kanë ftuar ministrën që të raportojë në këtë komision dhe të jetë e përgjegjshme karshi deputeteve të këtij komisioni. Ndërkohë, Komisioni për Buxhet ka miratuar në parim projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes së financimit mes Kosovës dhe Asociacionit Ndërkombëtar për Zhvillim për projektin e reformës së sistemit të ndihmës sociale në Kosovë. Ministri Kuran Murati tha se vlera e këtij projekti është 47 milion euro dhe si marrëveshje do t'i mundësojë qeverisë që të përmirësojë efikasitetin e reformës së sistemit të ndihmës sociale. Ai tha se projekti parashen ngritjet e kapaciteteve dhe reformim të skemës sociale. Nga opozita u kërkua që të dihet se ku shkojnë këto mjete, derisa tha se më herët janë marrë kredi për investime kapitale dhe tashmë po merret për të financuar skemat sociale.
Gjuajtja me ujë ndaj ministrit të bujqësisë Faton Peci nga deputetja Partisë Demokratike të Kosovës Ganimete Musliu në mbledhjen e komisionit parlamentar dhe gjuha që u përdor në përplasje nga janë dënuar nga Instituti Demokratik i Kosovës. Në një deklarat për media, KDI ka vlerësuar se kjo mbledhje u përcol në frym të acaruar dhe ishte vazhdimsi e debatit të ashpër që patën deputetja Musliu me ministrin Peci në seancën e fundit plenare. Kjo organizat ka thënë se kuvendi duhet të shërbej si platformë e diskutimeve përmbajtësore mes partive politike dhe duhet hequr dorë nga gjuha jo parlamentare dhe përplasjet politike. KDI-ja ka përsëritur kërkesën për draftimin e kodit e etikës, ku ka propozuar përfshirjen e sankcioneve disiplinore ndaj deputeteve pengues dhe atyre që përdorin gjuhën e sjellje jo parlamentare. Për dalim nga orët e hershme të mëngjesit të sotëm, kur në vendkalimet kufitare nuk ishte pritje në hyrje dhe dalje nga vendi ynë, tashmë janë krijuar kolona automjetësh në vendkalimin kufitar në Mërdar. Sipas raportit të Qendrës Kombëtare për Menaxhimin Kufitar, në Mërdar është krijuar kolonë në hyrjet e Kosovës, ku po pritet mbi 2 orë për ta kaluar kufirin, ndërsa në 11 vendkalimet e tjera të Kosovës me shtetet fqinë, sipas raportit e fundit, nuk ka pritje dhe kufiri mund të kalohet për 3 deri 5 minuta. Si në hyrje, ashtu edhe në dalje. Qendra Kombëtare për Menaxhimin Kufitar rekomandon shmangjen e vendkalimit kufitar në Mërdar, nëse qytetarët nuk duan të presin gjatë për të hyrë në Kosovë. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka bërë të ditur se persona që marrin dozën përforcuese vaksinës COVID-19 ose edhe dozën e parë apo të dytën, gjithashtu rekomandohet të marrin edhe vaksinën e gripit sezonal. Në një postim në Facebook, IKSHPK thekson se meqense Organizata Botërore e Shëndetësisë ka paralajmëruar sezon shumë agresiv të gripit sezonal, Ministria e Shëndetësisë ka siguruar dozat të mjaftueshme që situata epidemike të jetë sa më e mirë. Në Kosovë, ende zyrtarisht nuk është shënuar asnjë rast me variantin Omicron, por vendi është në pritje të mostrave të reja të cilat i janë dërguar për testim në Gjermani. Profesionistët shëndetësor nuk e përjashtojnë faktin që në vend të shënohen shumë shpejt rastet e para me këtë variant. Dhjetra mostra janë dërguar për testim të hënë në Gjermani, të cila do të vërtetojnë nëse në Kosovë ka rritur varianti më i ri i COVID-19, Omicron. Këtë për RTK-n e kanë konfirmuar zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik gjatë ditës së djeshme ka dërguar mostra të reja për analiza në një laborator në Gjermani, ndërsa ka fundjava pritet që të merren rezultatet e mostrave të dërguara më parë. E varianti i ri Omicron, i cili ka përfshirë 30 shtete në krejt botën, shumë shpejt mund të paraqitet edhe në Kosovë. Virusi do të vije masë më siguri, për shkak se të gjitha vend të rajonit e kanë veç kanë fillu pra për më evidentuar e dizu që edhe Kroacia i ka prezentuar rast e para. Qytetarët po vazhdojnë të vaksinohen si të vetme normë për mbrojtje nga ky virus. Madje ka të atil që tashmë kanë marrë dozën e tretë edhe pas kalimit të variantit Delta. E mërëm dozën e tretë, pas dozës parë dhe dytës variantit Delta mëra, mas dy mujve që i mërë ato. Dozën e tretë e mori edhe ky 81 vjeçar nga Prishtina. Dozën e tretë e mora. Apeleton me morë, gjithkush me morë, me lujtë vetën, mas porë të rajë. Edhe tjerë të runë familjen. E në vendin ton ka vaksina mjaftueshëm për të gjithë qytetarët që duan të vaksinohen. Deri sa të kombi 4800 doza të administruara, qoftë doza përforcuese apo doza treta, dhe gjatë ditës presin që ky numër ta kaloj numërin prej 5000. Të drejtë për të vaksinuar kanë të gjithë personat mbi moshën 12 vjeç. Vazhdojmë këtë edicion të lajme me një informacion nga kultura. Filmi artistik nga Kosova Zoji me regji të Blerta Basholit është futur në listën e ngushtë për nominim për çmimin prestigjioz Oscar. Zoji bën pjesë në listën e ngushtë të 15 filmave ndërkombëtar për edicionin 94, ndërsa me tet shkurt bëhen të ditur 5 filmat e nominuar në këtë kategori. Pasi filmi Zoji u nominua për çmimin me prestigjioz të Akademisë së Filmit, ka reaguar presidentja Vjosa Osmani. Përmes një postimi në Twitter e para e shtetit ka thënë se ky film po bën histori.
Filmi Zoi është frymzuar nga historia e vërtetë e Farie Hotit nga Krusha e Madhe, e cila në kërkim të burrit të saj të zhdukur gjatë luftës në Kosovë, fillon një biznes bujqësor për ta siguruar mbijetesën e familjes. Të ndruar shikues, me informacionet nga bota e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, takohemi pas pak në edicionin e lajmeve të orës 13, ku i sjellim informacionet të zgjeruara të ditës.